Ja ku rikthyem përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në studio live këtu në Report Televizion. Do ndalemi në këtë pjesë të ekonomisë si çdo të mërkurë me kolegun ton Fatos Çoçoli, por edhe me ekspertë të tjerë për të folur për çështjet e ekonomisë, për paketën financiare që qeveria ka dhënë, sidomos për disa shtresa të shoqërisë, por edhe punonjësit e administratës publike, por fillimisht duhet të njohësh shkurtimisht me disa nga titujt me lajmet më të rëndësishme të ditës. Më pas do kalojmë edhe te biseda në këtë pjesë. Prokuroria e Tiranës ka nisur verifikimet për pasurinë xhaxhaj të Alda Klosit dhe shtëpia të cilës u vodh nga Rozeta dhe Javier Dobi në Nebir. Bëhet fjalë për 120.000 euro që Klosi deklaroi se ishin të xhaxhajt në Amerikë i sëmur edhe me kancer. Një ton kokainë u kap në portin e Savonës e fshehur në pjesën e zhytur të një anije tregtare. Kjo sasi dyshohet se u përket 4 shqiptarëve të arrestuar më parë, të cilve ju gjetën hotel 353 kg kokainë. I ftuar në studio live në Report Televizion, kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj tha se socialistët ndryshe nga opozita non grata, po bëjnë një fushatë me pak shpenzime dhe jo me Range Rover. Pesë pjesëtarë të një familje rrezikuar jetën kur makina e tyre përfundoi në një prua të rrëmbyeshëm në Ungrejt të Lezhës. Ishin banorët e zonës ata që ndërhyjnë dhe shmangën një tragedi. Parlamenti Europian kërkon hetim të pavarur dhe të paanshëm nëse sjellja dhe politikat e zbatuara nga komisioneri për zgjerim përbëjnë edhe shkeli. EP-ja shpreh shqetësim se Oliver Varhelyi ka minuar qëllimisht reformat në Ballkan. Përplasja mes trajnerit të peshngritjes Zef Kovaçi dhe sportistit Erkan Qerimaj për shpërblimin e munguar ka përfunduar edhe në prokurori. Për Report Televizion, Kovaçi thot se sportisti në bashkëpunim edhe me federatën ja kanë kaluar dikujt tjetër lekët që i takonin. Mbreti i futbollit Pele, i cili u nda nga jeta në dhjetor, në 82 vjetorin e tij ka përfshirë në testamentin e tij vajzën ilegale Sandrën bashkë me familjen e saj, gjë të cilën nuk e kishte bërë sa ishte i gjallë.